Përçahet LSI, du këshiltar në Korç braktisin kryemadhin. Vazhdojnë rjedhjet e këshiltarve të LSI-s nga radhët e kësaj force politike. Shkëlqim Larti dhe Marilena Dervishi janë të larguarit më të fundit nga radhët e LSI-s në këshillet bashkiake. Edhe Larti dhe Dervishi të zgjedhur të këshillit bashkiak të Korçës në zgjedhjet e fundit japin të njëjtin motivacion për largimin e tyre nga forca që i kandidoi në zgjedhjet e 2015-s. Alianca e LSI-s me PD-n janë larg Europës dhe pranë Moskës. Ata thonë se po zgjedhin mes dy rrugëve: të përkrahin transformimin apo të binden porosive politike të LSI-s.